Semi zbuloi shumë të pathëna nga martesa e tyre. Bojken Lako flet për herë të parë, është një show me qëllime të diskutueshme. Semi Jaupaj dhe Bojken Lako ishin të martuar për 8 vite, ndërsa ndarjen e bëri publike këngëtarja gjatë pjesëmarrjes së saj në Kënga Magjike. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Gjatë qëndrimit të saj në Big Brother, ajo ka zbuluar disa herë episode me detaje që publiku nuk i dinte për lidhjen e saj me Bojken. Ky i fundit i ftuar së fundmi në një emision, foli për pjesëmarrjen e Semit dhe tha se çdo gjë që ajo ka thënë është e vërtetë. Për këtë temë nuk dua të flas shumë, nuk e ndjek Big Brother dhe nuk do e ndjek aq më tepër në këtë rast. Është e vërtetë që ne kemi diskutuar së bashku pjesëmarrjen e saj në Big Brother VIP dhe unë e kam mbështetur sepse mendoj shumë të arsyeshme që pjesëmarrja në një show të tillë mund ta ndihmojë tek pjesa e karrierës dhe muzikës. Kemi komunikim me njëri tjetrin dhe vazhdojmë të jemi miq. Çdo gjë që ka thënë Semi aty është e vërtetë, siç e ka treguar ajo. Hyrja e saj në këtë program është një sfidë të cilën ajo mendoi ta kalonte dhe unë e mbështeta. Nuk kam dëshirë të flas. Portalet kur shkruajnë atë çfarë shohin aty. Unë nuk reagoj, por ato vazhdojnë me efektin e jehonës. Për mua është një show me qëllime të diskutueshme. Ajo e kupton mbështetjen time dhe njerëzit kush e mirë e kuptojnë këtë gjë.